Ku tjetër pa tjetër te Curri vjetër, ditën edhe ditë zollë, po ditë marte, po dita grave sot. Për gra ka zbritje sot. Zbritje për toke. Edhe shkon një urim ekstra për Fadil Gërbeshin. E ka datindjen. Shumë urime për ty, dili. Sot e ka datindjen, sot kena bo zbritje për veç për Fadil Gërbeshin. Gërbeshës, jaranës, o datlindës. Domthon, vetëm për Fadil Gërbeshin kena me kall kaq sot. Qyre speci. 7 kg 3 gjys. 3 kg gjys, 1 euro gjys. Më isha fal, më isha të zënë komerc. Vetëm për Dilin, Dil Gërbeshin, sot zbritje për tokë. Pa të pa gjoni. Rrushi më është pa gjoni. Rrushi, 4 kg e 300 gram 3 gjys gajka. Molla, 1 euro kilja, molla dileshike, speci. 1 euro thesi, 2 kg 1 euro. Spanokin po, po pitën kush e bë. Vetëm 1 euro gjys për Fadil Gërbeshin. Ja, për bardha, spesat kush, heci për para, në përllëq, në para. Kështu ja. Kemi 4 euro, kemi kumlla. Një euro gjysë, kush e me gojmen e ka 1,30, kemi shtonja. Vetëm për 2 euro, shtonja për pensionera, shtonja për kavalera. Si si? Kallamuqa, 5 sopa 1 euro, kungulli, 2 kungulli 1 euro, 2 kungulli 1 euro, ose 1 frank. Të shi, 5 euro konta, 10 euro konta dhe hajvarin. Hajvarin po, po bukën këmë marrë. Pagaçe të nxehtë, pagaçe, djath, rrush, u kry. 5 euro kilja edhe kapaki. Bohesh pronar i kapakit. Me 5 euro. Specat kuq, 10 euro 5 kila. Me kajmakos, jaranës, papaganës, o apetitos. O pasulës. Pasuli, dy gjys. Pasuli gërbeshve. 4 euro me mish, dy gjys pa mish. Me dy kërsime është dy gjys, me katër kërsime me, me dy shpulera ose është 4 euro. Banana, Bananos Osman Fezës, bananos muchachos, o Osmanos, o Jaranës, o Papaganos. Që një shikirrëve? Hajde, hajde bërë. Hajde bërë. Një shikirrë. Ky ta bën kirrën 4 orë, po duke më parë në dorë. Po aja pedeti. Limona po avokado, shega, kumlla, kumlla për shtatzone, për çika si janë shpit babas dhe single si janë. Pjeshka me lesh, granata dorës, dardha, rrush, mandarina, të gjitha llojet vetëm te Curri për ditën e grave. Kumpiri, është 5 euro thesi, kumpirës, gërbeshës, papaganos, o Deutschlandos, do ma kumpiri i Gjermanisë, është 10 kila 5 euro, mresha, fal. 10 kila kep, 5 euro. Pasuli. Pasol 2025 me kilometra 00, do ma pasoli i ri 00, afati del 2027. 3 janë ditë, ka i lukë me hungër. Do 10 kila 25, dhe thesi falet. Thesin me rujt, me shku në dasëm, thonë, me si të papunë që gatë për dasëm, ose me shku në aeroport, apo në Gjermani, o thesi bukur kjo është, ose Versace. Rujt thesin, pasulin, thesin unë për nëj dasëm, unë thesin. Balanës, Osman Fezus, o Kasavesus, Kasadullës, edhe djali Muratit, që është Kasasi. Kaset bio, një gjysë kila, 1.3 kush e merr me gajbe, do edhe plastike në kohë. 10 kila vetëm për 13 euro, po është pronar i tërshisë. Tash në po di mo, Curri dhe me zemër, diaspora e Ninishi, patëllxhonat jeshile ose patëllxhonat verdha. Muratus, o jaranës, o papaganës, 50 centës. No, 50 kila e domates verdha. Që porria, porri, porri. Që një euro është metra e porrinit. Një euro është një metër, edhe lasi kjo, falas. Që ka kumëllë, 1.3 me gajbic, kumëllës, o reqelos. 4 tuba një euro, edhe lasi kjo, falas. Ku tjetër pa tjetër? Vetëm te Curri tjetër. Spec për VIP. Këta speca vesh i ka hongër Dafina Zeqiri. Marrin pjesë, thonë. VIP këta qyre. Këta speca mas më hongër fjalë shpe, mas më rrepi grues. Po i bore, kur që që, kështu të gruja nuk folqe. Në thonë, njëni thët kush me paketën, paketën, falas. Tu nga Curri, ditë madhe, ditë do, po dita grave, ditë marte, Curri ju lamron nga vendi ngjarës, pak ftoh, po edhe dimri. Shtonjat i keni 2 euro, edhe 4 euro, edhe 5 euro. 3 lloj shtonja, VIP edhe për benzina edhe për asocial. Qys I love you diaspora me franga pa franga. Qys diaspora, qys.